Sindikata e policisë së shtetit e cila përfaqëson vullnetin e punojësve dhe mbron të drejtat e tyre, del hapur kundër projekt ligjit të ri për policinë e shtetit. Në një reagim për mediat kreu i sindikatës Sadedin Fishta, ka akuzuar se nuk është kërkuar mendimi i sindikatës në një ligj që prek direkt interesat e policëve. Sipas Fishës, Ministria e Brendshme dhe Drejtoria e Policisë nuk ka marrë parasysh përmbushjen e detyrimeve të statusit dhe kontratës kolektive të punës. Fakti që ne si sindikat nuk na është dhënë drejta të marrim pjesë me përfaqësuesit tan në grupet për hartimin e draftit për policinë e shtetit, si dhe largimin dhe transferimin nga detyrat të disa drejtuesve të sindikatës, tregon se këto veprime nuk janë të rastësishme. Vetë ndryshimet që janë bërë ligjit për policinë e shtetit në kapitullin për marrëdhëniet e punëdhënësit me sindikatat bien ndeshmet e drejtat që kanë qenë të fituara me ligjin e mëparshëm dhe në këto kushte kemi të bëjmë me një hap prapa për të drejtat e punojësve të policisë dhe organizimin sindikal, thuhet në reagimin e sindikatës. Në njoftimin e shpërndar për mediat Sadedin Fishta, ngren edhe një problem tjetër, dëbimi nga zyra. Përveç rasteve të mos informimit nga punëdhënësi për problemet e marrëdhënieve të punës së punojësve, siç janë largimet, transferimet dhe pranimet në polici, dhënia e masave disiplinore të tjerë, për të cilat ne jemi drejtuar edhe gjykatës, dhe primi i fundit më flagrant i drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, që shkëput totalisht marrëdhëniet me sindikatën e policisë, është nxjerrja e një urdhri të palishëm për heqjen e zyrave në përdorim të sindikatës, pa negociuar për ambientet të tjera pune. Siç parashikohet në urdhrin e mëparshëm të drejtorit të përgjithshëm të policisë, prej më shumë se 4 vitesh, mbyllet deklarata e sindikatës së policisë.